Ndalimi më gjërësisht në informacionet e ditës, ndërsa pak më herë dëgjuan fjalën e kryeministrit Edi Rama në ditën kombëtare të Këshillit të Diasporës, dhe e cila ditën e sotme ka mbajtur edhe mbledhjen e saj vjetore, po ashtu shënohet edhe dita ndërkombëtare e migracionit. Është vlerësuar lart kontributi që japin shqiptarët si në vendin ton, por jo vetëm, edhe në vendet dhe shtetet ku jetojnë edhe punojnë, por sigurisht edhe emigrantët e kthyer, të cilët tashmë janë investuar për të zhvilluar ekonominë edhe në Shqipëri. Për të ndalur në aktivitetin një vjeçar, ku vim tashmë pas një viti më 18 dhjetorin e 2022-shit të këtij Këshilli Koordinues të Diasporës, se ne kemi kolegun ton Arbi Fortuzi, i cili është bashku me zonjën Anila Hysa, nën kryetare e Këshillit Kombëtar të Diasporës, për të marrë informacionet më të reja në lidhje me aktivitetin e këtij këshilli. Arbi, përshëndetje. Përshëndetje Mikena, ashtu siç thatë ju, është mbledhur sot Këshilli Koordinues i Diasporës, i cili bëri një rezume të themi të asaj çka është arritur gjatë këtij viti kalendarik, ndërkohë që kryeministri Edi Rama në fjalën e tij theksoi edhe një herë se amnistia fiskale, një nga nismat e qeverisë që ka hasur dhe në rezistencën e komunitetit ndërkombëtar, do të realizohet me çdo kusht, sipas asaj është shumë e rëndësishme që të ardhurat e akumuluara, të grumbulluara, të kushtuara nga shqiptarët jashtë vendit përmes punës së ndershme të formalizohen dhe të kthehen në të ardhurat, të cilët të investohen në vendin ton duke u përkthyer në të mira ekonomike. Sipas tij është e padrejtë që shqiptarët, të cilët kanë shkuar jashtë vendit, kanë kursyer dhe kanë një sasi të konsiderueshme të parash, të mos kenë mundësi të investojnë në vendin ton. Një tjetër element që kryeministri solli në vëmendje është dhe fakti se remitancat, pra këto të ardhurat që shqiptarët sjellin nga jashtë kufirit në vendin ton, janë gjithnjë e më konstante, duke treguar dhe një herë se sa e fort është bërthama e familjeve shqiptare, bashkëpunimi pra i shqiptarëve brenda dhe jashtë vendit, dhe gjithashtu ai deklaroi se gjatë viteve të fundit, kur dhe problemet ekonomike kanë qenë edhe më të mëdha, si për shkak të luftës apo dhe Covidit, këto remitanca kanë pësuar një rritje, çka tregon edhe një herë se bashkëpunimi dhe të themi ajo nukli familjar i shqiptarëve vijon të mbetet i fortë. Kryeministri Rama, duke kujtuar dhe rezistencën e komunitetit ndërkombëtar, i cili është shprehur skeptik se i takon realizimit amnistisë fiskale në vendin tonë, ka nënvizuar edhe një herë se kjo do të realizohet me çdo kusht, ndërkohë që ka kërkuar nga komuniteti ndërkombëtar jo miratimin, jo bekimin e realizimit amnistisë fiskale, por ka kërkuar pikërisht mirëkuptimin dhe dritën jeshile për të realizuar në mirëkuptim këtë iniciativë. Një tjetër element që kryeministri shtoi në këtë drejtim që e solli si argument për të mbështetur iniciativën, të cilën në cilin ai ngriti dhe fjalimin e tij kryesisht gjatë ditës së sotme, ishte edhe fakti se në Itali kjo amnisti fiskale zhvillohet një herë në disa vite, dhe thot kur Italia e realizon, pse dhe vendi ynë mos të ketë një njëjtin fat për të realizuar dhe për të mundësuar shqiptarëve që janë jashtë vendit të kthehen syt nga Shqipëria dhe ato të ardhura të investojnë në vendin tonë. Kujtoj edhe një herë se Shqipëria vjen nga një sistem i egër i diktaturës komuniste, një sistem i cili krijoi një skepticizëm përmes propagandës së saj karshi bankave, por edhe pagimit të taksave, çka ka bërë që edhe në daljen jashtë kufirit të shqiptarëve të ketë një skepticizëm edhe në bashkëpunimin me bankat, pra duke krijuar ato kursimet cash, të cilat tashmë sipas kryeministrit Ramas shqiptarët duhet i sjellin në vendin tonë dhe të investojnë. Gjithmonë flasim për investime dhe për të ardhurat të cilët janë krijuar nga puna e ndershme, pasi kryeministri është treguar i kujdesshëm ta theksoi këtë element gjatë fjalimit të tij. Ai gjithashtu ka kujtuar dhe faktin duke përligjur në një farë mënyrë rëndësinë e emigrimit si faktor për zhvillimin e një vendi, ndërkohë që u tha se janë rreth 1.8 milion shqiptar jashtë vendit të llogaritur në mënyrë zyrtare, por që rezulton rreth 37-38% e popullsisë të tërësi, pra gati thuajse gjysma e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, që duhet një bashkëpunim dhe një urë e madhe komunikimi. Në këtë drejtim ai ka përligjur dhe pjesën e emigrimit, duke kujtuar lëvizjen e britanikëve drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës, lëvizjen edhe të italianëve drejt zonës së Amerikës Latine, por dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke thënë se janë ato lëvizje të cilat sot kanë sjellur një zhvillim të jashtëzakonshëm të atyre vendeve që ne kemi dhe si objektiv për t'i arritur, dhe kësaj emigrimi nuk është dhe nuk duhet shihet si një element negativ, por duhet shihet si një element që sjell zhvillim dhe sjell pikërisht bashkëpunimin e kulturave të ndryshme për të arritur një të mirë të përbashkët. Gjithashtu në fjalimin e tij kryeministri urrek të theksonte edhe pjesën
e forcimit të bashkëpunimit teknologjik, sepse sipas kryeministrit teknologjia është ajo është ai element që në kohën moderne ka thyer dhe dimensionin e ndasis fizike mes vendeve duke krijuar një bashkëpunim dhe duke krijuar të ardhurat të përbashkëta pavarësisht kufive fizik të cilët ndajnë vendet dhe në këtë drejtim ai theksoi se Akademia e Shkencave në vendin ton është një model i gjallë i jetësor i këtij bashkëpunimi ku pjesa e Akademisë së Shkencave tashmë në vendin ton, Akademisë së Shkencave është edhe diaspora e cila në një farë mënyrë merr pjesë në mbledhje online dhe merr vendime në mbledhje online. Kryeministri Rama lajmëroi që vitin e ardhshëm do të zhvillohet dhe mbledhja e radhës e diasporës, kongresi i radhës së diasporës ku deklaroi se duhet përfshir edhe më shumë Kosova, Maqedonia e Veriut dhe vendet e tjera ku jetojnë shqiptar. Por gjatë gjithë fjalimit të tij, kryeministri nuk dha asnjë sinjal, asnjë mesazh sa i takon dhe votës së diasporës, votës së emigrantëve, një debat që tashmë ka marr udhën edhe në komisionin e reformës zgjedhore apo është dhe një debat mes vetë politikës se kush po kërkon më shumë votën e diasporës në tërsi. Unë dua të kujtoj që gjatë qeverisjes socialiste nga 2013 deri më sot, sa i takon diasporës ka pasur një sër iniciativash, më rëndësishme ka qenë ngritja e ministrisë për diasporës, e cila më tej u reduktua në një agjenci që kujdeset për diasporën në vitet e fundit. Këto ishin pikërisht ato dhe që çka u ndodhi gjatë ditës së sotme, por dhe çfarë ka ndodhur gjatë viteve të fundit në vendin tonë sa i takon diasporës. E qartë, Arbi, ndërkohë që ka vlerësuar lart edhe atë vlerë që mbartin shqiptarët, për cilët tasë nuk janë ata të cilët e kanë krijuar tregun apo botën e krimit dhe të drogës, duke kërkuar edhe përjashtimin e këtyre paragjykimeve që lindin kryesisht në vendet ku jetojnë dhe punojnë shqiptarët. 1.8 milion shqiptarë në të gjithë botën, një kontribut i vyer jo vetëm për ekonominë, por gjithçka tjetër. Po, Arbi. Teksa thekson të pikërisht rëndësinë e bashkëpunimit me diasporën jashtë vendit, ai u kujdes dhe nënvizonte faktin se shpesh media, por edhe politika në vendin tonë për qëllime caktuara, është rrekur të hedhë një hije jo të mirë ndaj diasporës shqiptare, duke e veshur atë me ngjyrat e krimit, të cilat nuk janë me origjinë shqiptare, sipas kryeministit Rama, por janë fenomene të cilat kanë lindur për tek kufive të Shqipërisë dhe janë rritur për tek kufive të Shqipërisë dhe shqiptarët që kanë shkuar atje një pjesë e vogël e tyre sipas kryeministit Rama, janë përfshirë në aktivitete kriminale, por komuniteti shqiptar, janë mbi 10.000 shqiptarë të cilët kanë përfunduar dhe doktoraturën jashtë vendit, janë mijëra të tjerë të cilët punojnë në mjekësi, punojnë në shëndetësi, punojnë në sektor të ndryshëm të rëndësishëm në vendet e komunitetet ku jetojnë, të cilët kontribuojnë me taksat e tyre në zhvillimin e komuniteteve ku ata kanë ndërtuar jetën e tyre, nuk mund të përlyen pikërisht nga kjo shtresë e vogël, nga kjo pjesë e vogël e shqiptarëve, të cilët e kanë gjetur pra krimin të ngritur në vendet e tjera dhe janë bërë pjesë e saj fatkesisht, por që ky paragjykim i krijuar për turpin ton, siç e theksoi kryeministri, nga një pjesë politikës, por dhe nga një pjesë medias për arsye dhe interesa politik, nuk mundet të paragjykoj dhe të nxis edhe komunitetin ndërkombëtar të ketë një paragjykim kundër amnistisë fiskale për cilën kryeministri është shprehur i bindur se ajo duhet të realizohet pasi këtë e kërkojnë edhe shqiptarët dhe këtu ka kujtuar dhe një këshillimin kombëtar, një iniciativë të qeverisë janarin e shkuar e cila duke se ka sjellë disa ndryshime ligjore konkrete në vendin ton, një prej të cilëve është amnistia fiskale ku pjesa më e madhe shqiptarëve pranuan se kjo duhet realizohet pasi kursimet e shqiptarëve duhet të aktivizohen dhe duhet të investohen në vendin tonë. Dhe Rama këtu kujtoi se ka shumë shqiptarë që duan të blejnë një apartament në Shqipëri, por e kanë të pamundur pasi nuk i kanë ende të formalizuar aparatet e tyre të fituara jashtë vendit përmes kursimeve, pra në punë të ndershme. Arbi Fortusi, shumë faleminderit për raportimin e drejtë për drejtë në këto momente.